Ditën e djeshme, kur të gjithë prisnin disa sqarime nga kryeministri i vendit Edi Rama për çështjen McGonigal, ai shmangu interpelancën e thirrur nga deputetët e opozitës, të cilët e akuzojnë të jetë i përfshirë në afera me ish-zyrtarin e FBI-s. Duke mos qenë i pranishëm vet, kryeministri ja kishte deleguar përfaqësimin ministres për marrëdhënien me parlamentin, Elisa Spiropalit, akt ky që provokoi kundërshtim mjaft të fortë nga ana deputetëve të opozitës, e cila e konsideroi të papranueshëm vendimin e Ramës. Ashpër ka reaguar mbi këtë veprim deputeti demokrat Gazmend Bardhi. Përfaqësuesi demokrat shtoi se nuk pranonte ta vazhdonte interpelancën pa praninë e vet kryeministrit Rama. Po nuk e kam thirrur këtu si të pandehur, e kam thirrur si kryeministër të Republikës së Shqipërisë. As mund të fshihet pas Elisës, as mund të fshihet pas Agronezës, as nuk mund të fshihet pas McGonigal. Kryeministri i Republikës së Shqipërisë do duhet vi këtu dhe t'jap llogari. Unë nuk e kuptoj pse keni procedurë, për procedurë. Ju personalisht zoti Bardhi, a kërkoni sqarime mbi çështjen? A doni që të zbardhet e plot? Nguti juaj i dëshpëruar për të nxjerrë konkluzione me një hetim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është më së paku qesharak. Keni dy javë që gricni të gjithë nervat e miletit shqiptar dhe nuk na lejoni këtu tani sot t'ju japim shpjegime një herë mirë për këtë çështje. Për shkak të situatës së krijuar në seancë, kryetarja Lindita Nikolla vendosi të përjashtojë edhe deputetin Gazmend Bardhi, i cili i shtohet listës së 5 deputetëve demokratë të përjashtuar për 10 ditë. Nëse një javë më parë foltorja e kuvendit u bllokua nga ish kryeministri Berisha dhe mbështetësit e tij, kësaj radhe, duke se gjithë opozita e bërë bashkë bëri të pamundur zhvillimin e seancës plenare në mënyrë normale. Çështja McGonigal zhyti kuvendin në kaos, duke nisur nga tonet e larta, goditja tavolinave dhe zhurma përmes bilbilave. Shqetësimet e opozitës ditën e djeshme në fakt ishin disa, të cilat nisnin me mungesën e Ramës dhe vijonin me mohimin e të drejtës për të shprehur për projekt ligje që ishin në rendin e ditës. Si për seancën e kaluar, edhe për këtë herë, ata kërkuan që votimi të anulohet. Akti i vetëm që mund të bëni ju sot nuk është miratimi i proces verbalit të seancës shkuar, po anulimi atij procesi të turpshëm votimi, ku mbi 15 ligje u miratuan pa i njohur dhe pa i dhënë të drejtën kushtetuese dhe që anje rregulloria 54 deputetëve të opozitës. Ishte një votim që nuk ka ndonë ndonjëherë në parlament. Disa deputet edhe tuaj, kolegë të mazhorancës, u ngaturuan, disa nxirrin kartonin e kuq, disa të verdh, disa jeshil. Krahas kësaj, opozita shkonte në kuvend me kërkesa të ndryshme. Grupi i Rithemelimit, krahas interpelancës, kishte nisur kërkesën për zhvillimin e emocionit me debat, me kohë të pakufizuar për çdo deputet, kërkesë të cilën mazhoranca e hodhi poshtë me 66 vota. Keni një problem mes vetit me njëri tjetrin. Se po tishit ju shumë serioz dhe të donit ju të bënit një mocion me debat, do kishit lexuar pak nga kjo. Dhe do ta sillni të paktën në të njëjtën kohë që e kanë sillë të tjerët një interpelancë. Pse? Sepse ka disa afate. Pra, dhe edhe nëse të kishte ardhur kërkesa e interpelancës dje, nuk do të përfshihej. Ndërsa kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Enke Lejta Libeaj, gjatë fjalës së tij për mediat jashtë kuvendit, tha se tani më është pikërisht heshtja e kryeministrit që inkriminon në çështje me McGonigal. Në këto kushte, kur është në lojë imazhi i shtetit shqiptar, i vendit anëtar të NATO-s, i vendit i cili është pjesë e Këshillit të Sigurimit, më pakta do të ishte detyrimi për të ardhur në sallën e parlamentit dhe për të dhënë sqarime. Heshtja e tij, në fakt, tregon inkriminimin e tij. Edhe ditën e sotme, deputetët e opozitës kanë kërkuar sërish mocion me debat për çështjen e zyrtarit të FBI, Charles McGonigal, dhe takimet e tij me kryeministrin Edi Rama. Dokumenti është firmosur nga 19 deputet, ndërkohë që është kërkuar të mos ketë limit kohor.